Bashkëshortët nga qyteti, Majlinda dhe Pëllum Bnela, i prej 8 vitësh janë transferuar në fshat. Në mazhar të Selenicës, ata merren me bujësi dhe blegtori. Çifti Nela i shpreson se duke punuar tokat e të parëve, fëmijët e tyre nuk do marrin rrugën e emigrimit. Po, jeta më e vështirë s'ka ku të vej më, po ku të vemi, t'ikim Gjermani, si kim do të cemi me fëmije, me shtëpije, me katandi t'i lëm këtu, na i prish tjetri, të ngrihemi dhe duam që në këtë punë që kemi nisur, të na ndihmoj shteti, sa ka mundësi. Edhe pse kanë kaluar fatkeqësi nga zjarri, i cili i ka djegur bakti, lop, por edhe 10 rakoshere me bletë, ata sërish janë munduar të ngrenë nga e para punën me lop dhe bakti të imta. Mu dojnë 6 lop, mu dojnë me freza, me korce, bari, me të gjithë 4 viçat, mu dojnë të gjitha dhe ngella me gjithë në gojë. Situatë shumë të vështirë, jo se ta themi tereni ishtë i vështirë, e si që shikoni vetë, ka vojte ngremi që në 4 të sigurojmë atë, e marë atë qumshin dhe e shpërndaj në qytetë, në Vlorësh. Kemi nisur nga aja me çdo gjë, as ujë nuk ka këtu. Kemi ndërtuar, kemi hapur 2 puse, që po i mbajmë ujë këto. Pasaj rruga, pasaj çdo gjë, ç'a të them unë. Është çdo gjë me shumë sakrificë. Punën e kemi vazhduar sepse për të shqyer fëmijët. Kreu i Njësisë Administrative Arqile Resuli, i cili na shoqëroi në këtë zonë të thellë, shprehet se këta njerëz janë heronjë që kthehen në tabanin e vet. Unë do t'i quaj heronjë këta njerëz, të cilët jo vetëm mbrojnë atë traditën dhe kthehen në tabanin e vet, jo më që të largohen nga ky vend. Atëherë këta njerëz nuk kemi ku t'i gjejmë dhe këta njerëz duhen ndihmuar.